është larguar padrejtësisht nga radhët e forcave të armatosura, dhe arsyet e vërteta janë sepse nuk pranoi të firmoste përheqjen e disa bazave detare nga plani i përhapjes. Nuk pranoi t'u jepte ato miqve të doktorit kryeministër dhe familjarëve të vet. Një certifikat sigurie NATO Secret dhe një certifikat sigurie Cosmic Top Secret i ka për shkak të detyrës dhe pastërtisë të figurës ti. Kur Olta Gjashka fliste me kaq pasion në siguri për ushtarakun Artur Meçollari, nuk e dinte se shumë shpejt do të detyrohej ta shkarkonte nga detyra. Do ta largonte nga radhët e ushtrisë për të njëjtën arsye që e kishte shkarkuar edhe para ardhësi i saj në detyrën e ministrit të mbrojtjes. Do të shkarkohej se nuk pranoi të firmoste që disa baza detare nga pronat e ushtrisë t'i jepeshin kompanive private ose miqve të kryeministrit. Në datën 7 gusht, kapiten Artur Meçollari doli në gjyqin e komisionit të lartë të disiplinës sepse kishte lejuar të zhvillohej ceremonia martesore e një ish ushtaraku në anijen Lisus. Kjo do të cilësohej shkelje e rëndë e detyrës edhe pse Meçollari kishte marrë leje nga këshilltarët e ministres, të cilët e kishin siguruar që leja ishte konfirmuar nga ministra Gjaçka. Komisioni i lartë disiplinor vendos për lirimin e ushtarakëve nga detyra dhe ligjërisht është i pavarur nga ministri i mbrojtjes. Siç duket nga fillimet e procesit në gjyqin e komisionit, asgjë nuk u mor parasysh përveç faktit që kjo çështje duhej mbyllur sa më shpejt pasi ashtu donte ministria. Pra ushtaraku që ju hapte të lashe duhej liruar nga detyra. Si e tash që i kam të dukur për një të dukur që ne marrën vendimin, për dhe gjurë dhe në një anë, marrën vendimin, por, a i do të thotë që në e përbërën. Është gjyqi që po i bëhet Artur Meçollarit. Në sallën e Komisionit të Lartë të Disiplinës, kryetari Ndriçim Sallaku po e përcjell në këtë mënyrë porosinë e ministres së mbrojtjes Olta Gjaçka për të shkarkuar kapitenin që i ka penguar të shesin pronat e ushtrisë. Ky diskutim është bërë pas seancës së parë dëgjimore me Artur Meçollarin, i cili kërkonte më shumë kohë për mbrojtjen dhe thirrjen e dëshmitarëve. Nuk po kërkoj dokumentacion, po kërkoj dëshmitar për të verifikuar të vërtetat e këtij dokumenti. Sepse dokumenti është pa deklarime, nuk ka marrë deklaratë. Atëherë duhet të mos pasur deklaratë, ai janë mua në mënyrë atëherë se cili do li do provoj që çfarë është struktura këtu, është e vërtetë. Këtë po kërkoj. Në video shfaqet kryetari i komisionit Ndriçim Sallaku, tek i thot antarëve të tjerë se ministria e do të mbyllur çështjen e Meçollarit. Dhe e donte jo më vonë, por në atë çast, pavarësisht se po shkelej procedura ligjore. Para se të vinte urdhri i prerë i ministres, tri antarët e komisionit ishin dakord për t'i dhënë kohën e duhur Meçollarit. Por gjithçka ndryshoi pasi kryetari i komisionit Ndriçim Sallaku ndërpreu mbledhjen dhe shkoi në një takim me ministren Gjaçka. Kam një problem, jemi përkëshet, kam një problem personal. Ju vini i katër, në dy, e pesë vini këtë. Apo vini dhe për të këtë. Pas takimit me Gjaçkën, kryetari i komisionit u kthye në gjyq dhe vendosi me njëherë shkarkimin e Meçollarit. Për këtë ishin dakord edhe tre antarët e komisionit, që më herët kishin kërkuar t'i jepej koha e duhur për ankesë kapitenit që po shkarkohet. Mendimi juaj, kush është në kryetarin të ngrejdojrë, kush më dhënë të jetë në kryetarin, ju sekretarës keni punë në manë shtërinë. Për cilat arsye duhej shkarkuar me kaq urgjencë zvendës komandanti i flotës detare, një ushtarak për të cilin ministria kishte luftuar aq shumë me opozitën për të mos e shkarkuar. Qëndrimi i ministres Olta Gjaçka ndryshoi pasi kishte kërkuar kapitenit Artur Meçollari të hidhte firmën e tij për të lejuar ndërtimin e një porti privat jahtesh në Kepin e Palit, pronë e flotës detare shqiptare. Jam liruar dy herë dhe për koincidencë jam liruar dy herë në të njëjtin pozicion zëvendës komandanti i forcës detare
për të njëjtat arsye në lidhje me pronat e forcëtare vetëm nga aktorë të ndryshëm. Domethënë në 2012 ka qenë ministër Arben Imami, kurse në 2020 ministër ka qenë Olta Gjaçka. Konfliktet kanë lindur që në nëndorë të vitit 2019, kur zënja Gjaçka në tre takime të një pasnjëshme më ka kërkuar një investim në kepën e palit, në Durrës, i cili nuk ka qenë investim për qëllime shtetërore. Natyrisht unë e kam refuzuar. Investimi bëi fjalë për një port jahtesh, brenda bazës detare. Pra, një pjesë e bazës të jepej me qira për një port jahtesh. Dhe këtu nuk bëi fjalë për një investim shtetëror, pasi më thënë bëi fjalë për një investim privat i cili nuk kalonte në kanalet shtetërore. Unë e kam refuzuar. Kam pasur tre takime me ministren, nga të cilat dy kanë qenë me dëshmitar. Kuptohet që refuzimi ka ardhur për arsye sepse e para cënonte operacionalitet në forcë tetare, pasi baza e kepit palit është baza më e rëndësishme në veri të Shqipërisë, ku kanë ndikimin e saj në rajonin e portit Durrësit si porti me trafiku më të madh në Shqipëri. Pra, krijon siguri në këtë rajon. Ministria e Mbrojtjes bëri një tjetër tentativë për ta kaluar këtë pronë tek privat, duke përdorur në këtë rast shtabin e përgjithshëm të ushtrisë. Ministria më mbrapa bëri dhe një tentativë tjetër me shtabin e përgjithshëm për ta nxjerrë nga plani i prapjes, duke me ish shefin e shtabit përgjithshëm, por kuptohet drejtues të shtabit përgjithshëm nuk e pranuan këtë lloj varianti të dilte kepi palit nga plani prapje për shkak të mungesës fondeve për investim. Sepse, si që shpreu njëri nga personi, nga drejtorit, ka thënë që unë di nëse duhet apo jo, jo nëse kemi lek të investojmë apo jo. Pra, kjo ka qënë dhe përfundimisht, historia e kepit palit është mbyllur në vitin, në janar shkur të vitit 2020, pra nuk mund të shfillojmë aktiviteti privat. Me Çollari dhe të tjerë ushtarak e fituan betejën për mbrojtjen e kepit të palit, ndërsa të tjera baza ushtarake kërcënoheshin. Baza e Sarandës ishte njëra prej tyre. Ministria e Mbrojtjes i adhuroi këtë bazë ushtarake dy kompanive private të cilat kanë fituar të drejtën të zhvillojnë aty aktivitetet e tyre në hoteleri turizëm, duke paguar shumën simbolike bazuar në nismën Shqipëria 1 euro. Forca detare kishte rënë dakord me kompanitë që do të ndërtohej baza ushtarake dhe një port në një sipërfaqe prej 10.000 metra shkatror, ndërsa pjesa tjetër prej 30.000 metra shkatror do të jepej kompanive për të zhvilluar projektin e tyre. Baza do të ndërtohej në një sipërfaqe rreth 10.000 metra shkatror dhe pjesa tjetër mund të lihej me qira, por gjithmonë duke rritur kapacitetet. Dhe për këtë neve bëm edhe një kërkes operacionale se si duhet ishte baza, duke ngritur një grup pune, duke vlerësuar situatat e gjitha opsionet e mundshme, kërkesat si duhet kishte baza e re, e cila e vërteta është që nuk ishte, do më thënë, e lirë, dhe ja paraqitëm Ministrisë të Mbrojtjes, ministres e cila ishte e pak kënaqur me këtë projekt. Pavarësisht se ishte në përputhje me ofertën e bërë nga dy kompanitë. Ministria nuk era dakord sepse në një takim që kam pasur unë me ministren, shefin e shtabit përgjithshëm dhe një drejtor juridik të Ministrisë së Mbrojtjes, ministria dhe shefi i shtabit kërkonin ndryshimin e projektit pasi shpenzimet për firmën ishin shumë të mëdha. Në fakt, projekti ishte në përputhje me propozimin e firmës dhe me kapacitetet operacionale që duhet kishte forca detare. Dhe unë bëra një pyetje, ndoshta pyetja mund të ishte, i thash,
që juve duhet jeni avokat të forcës detare dhe jo të kompanive të cilat kërkojnë të investojnë në forcat detare. Në një takim të dytë, ministria thirri të gjithë ushtarakët që kishin lidhje me këtë çështje, përveç me Çollarit. Dhe atje u vendos që sipërfaqja e të gjithë bazës ushtarake t'i kalonte dy kompanive private. Ministria ka thirrur një takim të veçantë të gjithë ekipin tim që përveç meje dhe u ka bërë presion, duke ofenduar mua, duke thënë i çmenduri psikopati, ishi shkarkuar nga detyra, e kupton, dhe duke u bërë presion personave që kishte thirrur, të cilët konfirmuan që vendimi që kishin marrë ishte i përbashkët. Baza jepe e gjitha me qira palën asnjë gjurmë të forcës detare, të bazës forcës detare. Dhe kjo në diënin time është bërë për shkak të një shkrese që Ministri i Mbrojtjes i ka dërguar Ministrisë së Financave. Në kundërshtim me propozimin që ka bërë forcat detare, nuk e di sot cili është pozicioni i shtabit përgjithshëm. Unë e kam kërkuar këtë shkresë në bazë të ligjit për drejtën e informimit, Ministrisë së Mbrojtjes. Ministri i Mbrojtjes nuk ka pranuar që ta japi, i janë nga mankuar komisionerit për drejtën e informimit. Artur Meçollari na shpjegon pasojat e privatizimit të bazës ushtarake dhe pse ky vendim i zyrtarëve të Ministrisë së Mbrojtjes cënon sigurinë kombëtare. Kanali Korfuzit dhe Detion është kanali me trafikun më të lartë detar në Republikën e Shqipërisë. Dhe prezenca një baze detare do të thotë asistencë, operacionalitet dhe ndim ose kontrol i trafikut detar si dhe e jetës së njerëzve në një situatë të tillë. Ajo, ndër të tjera, është edhe një prezencë ushtarake e Shqipërisë në atë rajon. Pra nuk është thjesht një vendimarrje e pastudiuar. Ajo bazë është krijuar në vitin 1974 dhe ka ekzistuar për 50 vjet. Dhe mungesa e një baze të tillë, duke qenë se baza kryesore e Shqipërisë ndodhet në Pasha Liman, e bën që forcat detare të jenë të ekspozuara në ushtrimin e misionit tyre në kanalin e Korfuzit dhe në Detinin. Historia përsëritet me bazën e Shëngjinit në Lezhë. Prona me numër 1311 në Shëngjin është e rëndësishme për operacionalitetin e forcës detare. Kjo pjesë e sipërfaqes së bazës ushtarake u përjashtua nga plani për hapjes në vitin 2016, me qëllim që prona të humbiste statusin e interesit publik. Nga 6.6 hektarë që ishte baza ushtarake, kanë mbetur vetëm 2.6 hektarë në pronësi të Ministrisë së Mbrojtjes. Pjesa tjetër i është dhënë kompanive private, të cilat kanë ndërtuar godina rezidenciale brenda bazës ushtarake. Kjo godinë katërkatëshe që po ndërtohet rishtas, ndodhet në brendësi të perimetrit të bazës. Aktualisht është pezulluar ndërtimi pas denoncimit të rastit nga Meçollari. Në Shëngjin, një privat në vitin 2011 ka marrë certifikat pronësie brenda territorit të forcës detare. Të kuptojmë, në vitin 2011 e gjithë sipërfaqja e bazës 65.000 m2 ka qenë në planin e përhapjes, por nuk ka qenë me certifikat pronësie, sepse kadastra e Lezhës nuk i jepte forcës detare certifikat pronësie pasi ishte në konflikt interesi me disa pronar, kurse pronarët që ishin në konflikt interesi me forcën detare u jepte certifikat pronësie. Pra këtu fillon problemi. Në fakt, presidenti i Republikës në 2014 ka miratuar listën plan të prapjes dhe Shëngjini ka qenë 65.000 m2 kur është miratuar lista, kurse sot është vetëm 28.000 m2 dhe pjesa tjetër nëpërmjet një truku administrativ konsiderohet si jashtë planit të prapjes. Duke mirë, po pronat në plan të prapjes përbëjnë prona me interes publik dhe në këto prona edhe si kur të kesh certifikat nuk mund të kthehet, duhet që të kompensohesh. Është përfshirë policia ushtarake në sigurimin e bazës së Shëngjinit, por duke vazhduar ndërtimi dhe në këto 3 muaj që ka vazhduar ndërtimi me leje gojore, verbale,
Godina ka vajtë në katin e katërt. Dhe në bazë denoncimit tim të datës 5, përfundimisht ka ndërhyrë ministri mbrojtjes me Sasho dhe ka bërë pezullimin e ndërtimit. Po pyetja shtrohet, përse personat, shefi shtabit përgjithshëm, komandanti forcës zyrtare dhe policia ushtarake janë përfshirë në këtë veprim të arritje jashtëligjshme. Pra, por ky fakt tregon që e gjithë historia e menaxhimit forcës zyrtare nuk lidhet me aktivitetin e saj operacional, por lidhet me menaxhimin e pronave, pikërisht të këtyre 133 hektarëve që pretendohet që kanë dalë nga plani prapjes, si dhe 4 hektarëve në Saram. Veçollari tregon me dokumente se prej vitit 2016 deri tani janë hequr nga plani përhapjes 133 hektar tokë që administronte forca detare, duke ja kaluar kompanive private. E gjithë procedura është në kundërshtim të plot me ligjin, pasi në asnjë rast nuk është miratuar nga presidenti i Republikës, i cili është drejtuesi i forcave të armatosura. Në vitin 2016 ndodh një fenomen tjetër, ku me urdhër të shefit shtabit përgjithshëm ngrihet një komision në nivel forcave të armët, forcave të armatosura, i kryesuar nga ish drejtori i operacioneve në atë kohë, kolonel Ilir Xhepexhia, i cili sot është general brigade komandant i forcës zyrtare, dhe vendosin që të ndajnë 4 prona të forcës zyrtare në 4 bazat kryesore, në Shëngjin, në Kept Palit, në Pasha Liman dhe në Palermo, duke i shkëputur bazave kryesore nga 200 hektar që ishin këto baza, i shkëputin 133 hektar. Dhe duke i shkëputur, ata menduan se i nxorën nga plani përhapjes. Nxjerrja e pronave 133 hektarëve në vitin 2016 nuk është bërë në përputhje me procedurën që parashikon ligji për pushtetet dhe autoritetet të forcën e armatosur, ku sepse listën e përgatit shefi shtabit dhe ja dërgon presidentit në përmjet ministrit të mbrojtjes. Po nxjerrja e pronave nga plani prapjes nuk është bërë në përmjet saj procedurë, po thjesht me ndarje pronash. Nuk ka djeni që kjo pron ka dalë nga plani prapjes dhe nuk e ka miratuar nxjerrjen e saj nga plani prapjes. Pas shkarkimit, Meçollari ka shkruajtur kryeministrit një letër prej 21 faqesh për dijeni edhe ambasadores amerikane Yuri Kim rreth asaj që po ndodhte me pronat e flotës detare. Mbas jam liruar nga forcat e armatosura në datën 11 shtator, mua mbas 3-4 ditësh më ka thirrur zoti Agaçi në zyrë, dhe sepse në fakt qysh në fillim i kërkoja kryeministrit takim, dhe mbasi u lirova më ka thirrur zoti Agaçi, i cili më ka deklaruar që unë kisha të drejtë. Dhe do bënte çështje e mundur që të revokonte urdhrin e ministrit të mbrojtjes. Pas një farë kohe, si e pash që nuk kishte vullnet, i thash faleminderit, shikoni punën tuaj, se unë do shkoj punën të mia. Pasi fillova procesin gjyqësor dhe do vazhdoja gjyqin. Në datën 21 dhjetori kam dërguar një letër shumë të gjatë kryeministrit, ku i sqaroja që shkarkimi im nga detyra ishte një kurth i ngritur nga ministri i mbrojtjes, shefi i shtabit përgjithshëm dhe komandanti policisë ushtarake. Edhe sikur, duke i dhënë të gjitha provat që nuk ishte ashtë shkelje ligjore, edhe sikur i kam thënë, unë të kisha bërë shkelje ligjore, këtu ka një disproporcionalitet në veprimet e ministrisë, në reagimet e ministrisë, në një nxitim. Pra, ky disproporcionalitet dhe ky nxitim kanë këto arsye dhe i kanë shpjeguar të gjitha problematikat që lidhen me forcën zyrtare, kundërshtit që u kanë pas me ministrin e mbrojtjes, që lidhen nga pronat e forcës zyrtare, nga çështja e bazës Sarandës, çështja e Kepit Palit, menaxhimi i personelit të forcës zyrtare,
çështja e mirëmbajtjes së anijeve të forcës zyrtare dhe çështja e mënyrës se si policia ushtarake ushtronte funksionet e saj duke shkelur ligjin. Ai beson se betejë për të mbrojtur pronat e ushtrisë ishte shkaku i vetëm për largimin e tij nga radhët e ushtrisë. E vetmja shkelje e tij ishte se lejoi një dasëm në bordin e anijes Lisus, por ai tregon se ceremoni të tilla janë zhvilluar edhe herë të tjera, madje edhe vet ministra Gjaçka i ka publikuar në rrjetet e saj sociale. Madje në anijet e flotës detare janë regjistruar videoklipe këngësh apo sekuenca të filmave të ndryshëm siç tregojnë edhe këto pamje. Stafi i kryeministrit i ka ofruar një detyrë të re, ndoshta me qëllimin që të mbyllet debati për privatizimin e pronave të ushtrisë, por Meçollari e ka refuzuar. Më ka thirrur përsëri zoti Agaçi dhe më ka kërkuar në emër të kryeministrit që unë të pranoja detyrën e këshilltarit të kryeministrit për çështjet e marrëveshjes detare me Greqinë. Unë kam qenë i përfshirë, e njoh si çështje dhe kuptohet që për mua nuk ka rëndësi se kush është kryeministër për një çështje kombëtare. E kam pranuar si ofertë, por i kam thënë që unë i shërbej kryeministrit vetëm si ushtarak, jo si civil. Mbas kësaj më ka thirrur, mbas 3 ditësh më ka thirrur ministri i mbrojtjes dhe më ka thënë që do të revokoj urdhin në rrugë administrative. E prita mbas gati 2 javë, i dërgova një mesazh i thash keni një plan për ta bërë, nuk më ktheu përgjigje dhe nuk i rash më nga mbrapa. Për shkak të shkeljeve flagrante në procedurat e shkarkimit, Meçollari ka fituar gjyqin dhe gjykata administrative ka vendosur ta rikthejë në detyrë. Por vendimi ende nuk është zbatuar nga drejtuesit e Ministrisë së Mbrojtjes. Ka një vendim gjyqësor që i ka rrëzuar 4 urdhra, 2 të shefit shtabit përgjithshëm dhe 2 të ministrës së mbrojtjes, duke përfshirë dhe urdhrin e lirimit. Por vendimi gjykatës e ka shqyrtuar çështjen në procedurë dhe jo në themel. Pasi që në procedurë u verifikua që ishin në shkelje. Ishte kurth për 3 arsye. Sepse ndërkohë ishte firmosur kontrata me dy kompanit që këshin marë bazën e Sarandës dhe kontrata parashikonte që në datën 15 gusht duhet të dorëzoj bazën e Sarandës. E para, arsye dytë është për të trëmur të gjithë personelin forcave të armatosura, ja çfarë u gjen në rast se juve kundërshtoni. Dhe e treta, duhet të justifikoj pranë disa partnerve tanë në NATO, që operojnë në Shqipëri, e gjithë shkarkimi nga detyra i Artur Meçollarit dhe më pas lirimi nga forcat armatosura, që është një histori tjetër në shkelje të ligjit. Kapiteni shkarkuar akuzon drejtuesit e ministrisë dhe të shtabit të përgjithshëm për lënien me qëllim jashtë vëmendjes së flotës detare. Për këtë arsye vendi ynë është përjashtuar nga misioni në detin e Gjë. E vërteta është që forcat detare doli nga misioni në detin e Gjë për shkak të gjendjes të rënduar të mirëmbajtjes së anijeve. Sepse anijet kanë 10 vjet që kur janë prodhuar nuk mirëmbahen nga pikpamja elektronike dhe elektromekanike. Dhe kjo ka krijuar një situatë të vështirë në forcën detare. Uzina e Pasha Limanit nuk është në gjendje më të bëjë riparim të plot. Bën vetëm lëvizje, saldime ose disa riparime të pajisjeve hard, jo soft. Dhe për këtë kam kërkuar, kam bërë projektin, është miratuar po në bordet e modernizimit, por akoma dhe sot që flasim neve, anijet e forcës detare janë pa sistem mirëmbajtje. Ka qenë problemi i uniformave, që ne kemi kërkuar një projekt uniformash, dhe më thënë të rikthemi një identitet, dhe akoma nuk është miratuar, ose është duke u miratuar një projekt i propozuar nga një firmë, i cili në fakt
nuk është në përputhje me traditën e forcës së tij. Pra kemi pasur, po thelbi i të gjitha konflikteve ka qenë pronat e forcës së tij. Ai akuzon për korrupsion në nivele të larta të ministrisë dhe shtabit përgjithshëm të ushtrisë. Kapiteni i larguar nga radhët e ushtrisë citon një raport të Amnesty International, i cili evidenton se Ministria e Mbrojtjes është një ndër institucionet me nivelin më të lartë të korrupsionit. Një opinion e ka dhënë Amnesty International në vitin 90-tor të vitit 2020, ku e ka cilësuar Ministrinë e Mbrojtjes ministrin me riskun më të lartë të korrupsionit në 15 vendet e Evropës qendrore dhe lindore. Njëkohësisht, nga e gjithë kjo situatë që u krijua, kam përshtypjen që menaxhimi i pronave të forcës zetare është objektivi kryesor. Pronat e forcës zetare gjenden në bregdet dhe kanë një lakmushmëri shumë të madhe. Por menaxhimi i pronave, kërkesa për menaxhimin e pronave e ka bërë që niveli i korrupsionit në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në shtatë përgjithshëm sot të jetë në nivele jo të larta, por dhe të, për mua të tmerrshme, duke mos pasur asnjë kufi nga pikpamja e ligjit. Dhe këdo që llojmë, sido që llojmë dhe për çfarë motivi, këto janë arsyet që kryen. Ai bën thirrje prokurorisë së posaçme SPAK që të hetoj atë që ka ndodhur dhe pëndos me pronat e flotës detare. Pasi shkeljet janë të rënda dhe lidhen me cënimin e sigurisë kombëtare. Ja një thirrje SPAK të filloj një hetim të thelluar për të gjitha çështjet e pronave të forcës detare. Të filloj një hetim të thelluar historia e bazës së Shingjinit, apo e bazës së Sarandës, apo nxjerrë nga plani i parapjes, dhe përse kanë dalë nga plani i parapjes në vitin 2016, janë arsye të mjaftueshme për një hetim penal të thelluar. Dhe do të dëshiroja që SPAK, nëpërmjet këtij televizori, ti bëja thirrje SPAK që të filloj këtë hetim, të zbardhë të gjithë të vërtetën. Artur Meçollari ka shërbyer në ushtrinë shqiptare për 31 vite. Është një ndër ushtarakët me karrierë të spikatur. Ka marrë pjesë në misione të rëndësishme. Ishte gjithashtu pjesë e ekipit të ushtarakëve që denoncoi marrëveshjen e detit me Greqinë. Përmirë për 31 vjet në forcat e armatosura, kryesisht në forcën detare, pjesën më të madhe, kam kryer detyra nga niveli më i ulët komandues deri tek komandant në detyrë forcës detare në të gjitha nivelet e drejtimit forcës detare. Gjithashtu kam shërbyer në Ministrinë e Mbrojtjes si drejtori i inspektimit dhe në shtabin e përgjithshëm. Kam shërbyer një periudhë kohë, si dhe kam kryer një mision një vjeçar në Afganistan si këshilltari më i lartë për çështjet e personelit në ushtrinë afgane. Gjithashtu kam kryer dhe tre arsimime pas universitare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E me gjitha të, ushtaraku me karrierë të spikatur është sot i flakur në rrugë. Dhe në fakt, është hera e dytë. Sepse të njëjtin fat pati në vitin 2012, kur vendi drejtohej nga qeveria e demokratëve. Meçollari u shkarkua nga detyra për të njëjtën arsye, sepse nuk pranoi të privatizohej prona e ushtrisë. Konflikti ishte për të njëjtën bazë ushtarake, atë të Kepit të Palit. Dhe për shkak të këmbgulljes së Meçollarit dhe ushtarakëve të tjerë, kjo bazë mbeti pronë e ushtrisë shqiptare. Unë jam liruar në vitin 2012 pikërisht për Kepin e Palit, sepse nuk pranova të jepja të nxirje nga plani i parapjes Kepin e Palit. Pra, kishte shumë arsye që unë duhet ta refuzoja. E pavërteta ka disa variante. Dhe variantet mund të jenë kineze, ruse, greke, kurse e vërteta ka vetëm një të vërtetë, që është e vërtetë shqiptare. Historia e shkarkimit të kapiten Meçollarit tregon se si grabitet prona shtetërore me vullën e autoriteteve drejtuese. Tregon se si u privatizuan 133 hektar tok baza ushtarake në kundërshtim të plot me ligjet e shtetit shqiptar.
Na tregon se si për interesa korruptive, hidhet në rrugë cilido profesionist me karrierë që guxon të kundështojë eprorin edhe kur është fjala për cënimin e sigurisë kombëtare.